Ashtu siç ishte lajmëruar më parë, aktivistët e lëvizjes Shqipëria Bëhet protestuan këtë të shtunë përpara kryeministrisë. Nuk munguan tensionet teksa një grup qytetarësh u përplasën me uniformat blu. Shkak për këtë u bë tentativa e përsëritur e uniformave blu për heqjen e gjeneratorit të vendosur përballë selisë së qeverisë. Kryetari i Lëvizjes Shqipëria Bëhet, Adriatik Lapaj, tha se vendi ndodhet në një situatë shumë të rëndë, ndërsa lëshoi një sërë akuzash drejt kryeministrit Edi Rama. Është një thirrje për të gjithë ata që vuajnë nga hemofilia dhe nuk gjejnë faktor 8 dhe 9 në spital, për të gjitha ato familje që kanë në shtëpi të sëmurë me kancer dhe nuk gjejnë Herceptin, Metotrexate 50 mg, Asparaginagus e të tjerë, për të gjithë ata njerëz që vuajnë nga ky regjim i hajdutëve që me një mesazh Vjedh 50 miliard lekë! Prej disa ditësh kreu i Shqipëria Bëhet Adriatik Lapaj dhe aktivistë të kësaj lëvizje janë vendosur pranë kryeministrisë, duke theksuar se nuk do të lëvizin nga bulevardi deri në largimin e kryeministrit Rama.